Moderatori e dashur për publikun, Arbana Osmani, është tashmë në netre fëmijëve dhe mes angazhimeve të shumta, ajo gjithmonë gjen kohën të kaloj momente cilësore edhe me të vegjëlit e saj. Nëse portretin e Jonit e kemi parë prej vitesh, është shkruar në një personazh të dashur, moderatori apo tregohet e rezervuar për sa i përket diellit dhe zojit. Por pavarësisht kësaj, Arbana her pas here poston foto të tyre në rrjetet sociale, por duke u kujdesur që të mos e tregoj portretin e tyre.